Ju e dini që një anari rezervon surpriza për ju, dhe tani kam një surpriz shumë speciale për mua. Them të drejtën, kam kohë që e pres në moment, nuk e dija do mund të realizoja ndonjëherë. Megjithatë, një nga intervistat më të vështira që kam pasur për të bindur një të ftuar është kjo sot. Përballë meje është Luana Vjollca. Mirëmbrëma Luana, mirë se erdhe. Faleminderit shumë. Kënaqësi të jem këtu sonte përballë teje. Qëngë shumë e bukur. Kënaqësia e gjitha e jona, po sa vështirë ishte për të të bindur që të vije. E vështirë shumë nga natyra. Si që nga afërt Luana, domethënë sa herë po të shifja që ke shumë ndryshe nga ekrani. Si mi? Je si më është fryrë. Pse të lash e fryrë në ekran sikur po flas? Se më trembe. Jam keq? Jo, jo, shumë mirë. Mirë dukesh, po. Faleminderit. Tash je shumë mirë. Le të themi që mirë në formë, je dobësuar pak në rregull. Okej, faleminderit. Faleminderit, po mund të fillojmë me intervistën se? Patjetër, patjetër që mund të fillojmë. Personat që të njohin nga afër e din që është shumë vështirë që të marrim në një intervistë televizive. Po pse bo tash sikur ka je lind Paris edhe është shumë zor me të kap. Çka ke tash? Realizosh intervistën me mua është e vështirë, jo? Është shumë e thjeshtë. E vetëm problemi është që duhet të bindem ta bëj këtë intervistën. Ktu është vështirësia. Vetëm shpirti jon, jemi dhe gjithë stafit e di se sa të jemi lutur që ta bënim këtë intervistë, kështu që unë falenderoj gjithsesi që je sonte këtu. Në fakt ju thash po. Por ka një problem të vogël. Nuk e dija duhet transmetohet kjo intervista ende. Se kam vendos. Oh, akoma? Okej, zonja zotrin, nëse po e shihni në këtë moment këtë intervistë, një duar turkitje për mua dhe gjithë stafin që e kemi bindur që të transmetohet kjo intervistë. Se nuk qenë ka e bindur as tani që sa po filluam. Imagjino gjatë kohës dhe gjatë pyetjeve që kemi se sa e bindur do jetë deri në fund. Në fakt je zonja, bravo, bravo. Po mirë. Futemi direkt në temë. Tema kryesore për ty është puna. Se të kemi parë gjithë kohës, po thon pun, na lodhe, hajt mo. Po një pyetje kam, se Shiko Kush Luan është epiqendra jote, me sa kam kuptuar në këtë muaj të fundit, sidomos në këtë sezonin shtator janar, për çfarë arsye në atë Instagramin e Shiko Kush Luan është gjithmonë autoria dhe moderatoria Luana Vjollca po bën këtë? Po bën këtë. Ke frikë se po e harrojmë që je edhe kështu dhe ashtu? Ose nga që jam harraj që vetë, kam valë se mos e harroj njerëzit. Jo, për te që akave në fakt, normalisht që postimet të Instagrami, i Shiko Kush Luan nuk i bëj unë. I bën një nga gocat e stafit që është në mrekullueshme, edhe herë në parë që e shkruajti, u knaqa unë aq shumë, sa i thash do të të rrisë rrogën. Do të që ajo kujtoj se unë ja rrisë rrogën sa herë që ajo e poston edhe vazhdo në poston në stop. E kupto? Ti nuk e ndërmën të ja rrisë rrogën, no? Jo. E, kuptova. Po mirë, të më thënë, ti fle në punë, si ke që shafet e zyrës, shanë gjyre? Jo, në zyrë nuk kam një krevat. Kam një dy kolltuqe që po të bashkojnë, bashkojnë si një divan, edhe mund shtrihemi gjithë aty të pushojmë fix 2 sekonda me unë dorë. Janë gjyrën gri, nëse të intereson të adish. Po mirë, me qenë se jemi tek stafi, jam shumë kurioze të di, si është Luana si shefe? A jeti një shefe që bërtet gjithë kohës, apo je një shefe shumë e mirë që nuk bërtet asë njëherë? Si atë del me gjithë nga rkesën? Unë të bërtas? Jo. Shne gjithë kjo e njëllë të bërtasi, nuk... Ti nuk bërtet asë njëherë, dëmë, së në? Ej, një se është zhurmë, po regjistrojmë këtu. Qa po bëni aty? Kokë! Na lodhët! Na falë, Luana, se asë ne zbërtasim asë njëherë këtu. Ne pra si unë që ngete ti, isoj. Mirë, se u tensionuam pak, por me gjitha të kalojmë tek zona e nxehtë. Kemi sa pyetje të nxehta për ty. Je gati? Mund të t'i bëjmë? Kemi lejen tënde për t'i bërë? Po. Dakord. A duhet të ta bëj këtë pyetjen? A je dashuruar ti Luana? Po. Qyqja, ka që thjesht paske qene? Ku po t'jemi? Po besoj që e dini gjithë me këtë tani. Pse duhet ta them prapë? Kësa e duhet ta them? E dini as e dini? Vjen me dashuruar me punën. Me ty. Me mua. Po. Je kështu gocë se lënë thellë shpirt. Po të njohin mirë, do të thënë njerëzit je e lezetshme, je gocë mirë. Ke ca parim të lezetshme, merrni në shtëpi. Shko dilni një herë, bëni një gjënie. Meqense që je me mua e dashuruar, me punën e dashuruar. Po ato vare vingut në Kosovë lart e poshtë pse i bën? Po shumë do keni me ditë ju këtu në Shiko Kush Luan. E kam bënë re, kam parë disa herë të tjera programin. Se ju ulini kështu të ftuar, të bëni ca pyetje tek doni të dini të gjitha. Po pritni gocë një herë. Po, duam të dim se pra ne kemi këtë programin që të marrim vesh informacione. Në Kosovë udhtoj shpesh për shkak të lidhjes time, ë?
Do më leni të flas. Se edhe po ju shoh për herë të parë që keni shumë të bukur, si kisha parë si fytyra të para që jeni ju. Për shkak të lidhjes time me arbitrygjin. Am kafshë, si ka një gjë interesante, thashë çfarë na thuash. Pare interesante të ua. Varet nga këndvështrimi, Luana. Okej, okay, varet nga këndvështrimi, tha Luana. Është deklarat kjo? Mund ta qojmë. Në e pak. Nejse. Okej, okay, se po kthehem prapë tek puna për arsye se e shoh që ti kur vje puna te jeta private sikur ngurtësohesh dhe nuk dua të çoj në limite, dua që të të mbaj të qeshur pozitive siç edhe reflekton nga ekrani, se ka njerëz që pyesin non-stop, po pse qesh non-stop? Jo, çka ka për të qesh non-stop? Kjo që të qeshim pak se puna të lulëzon ty, e di. Po mi me gotë, si nuk u lodhe 4 vjetë njëti program, si nuk, si a del njerë? Po ja këshu me mund dhe me përpjekje, me punë, me gjithë shka rrjetë me punë, Luana. Nuk e di sa e diti këtë, po unë besoj dhe mundë e ime është që puno fort dhe e realizonë ndërën të ndë një ditë. Shtu që, po të ndjek është dhe ti këtë, mirë do e kesh punën. Si bashkon gjithë këto tëftuar bashti? Dhe ka dalë nami që ti ke emrat më të mirë të momentit në ekran, gjithmonë në emision. Është letë, ka që letë është për ty? Për irët e së vërtetës, vërtet jam shumë e lumtur për te shakave të kësaj interviste që në këtë sezon të katërt kemi pasur mundësinë të kemi ftuar emrat më në zë, ftuarit më të mirë, ka qenë e lehtë për t'i ftuar, por sa e vështirë është për ta realizuar këtë program. Më pyet mua dhe stafin tim se ta themi në një ditë kur të kemi kohë të gjatë. Por jam e lumtur që në këtë sezon të katërt kanë qenë, i falenderoj gjithë ftuarit në këtë mbrëmje për te shakave, që kanë qenë pjesë e këtij programi dhe kanë pranuar me sportivitet çdo lojë tonë. E me qenë se jemi këtu tani, stafin me sa di e ke lodhur gjëre gjatë, jeni drejt fundit të programit, ku ke vendosur ti shosh për pushime në Maldive apo? Do i lehet ta zgjidhim vendin vet. Megjithatë kam përshtypjen që dhurata më e mirë që unë mund t'i bëj stafit, sidomos në këtë ditë, është të shkoj në shtëpi të takoj në familje. Na kënaqë Luana, do të shkoj me pushime në shtëpi stafin. Pra pushime në shtëpi, pushime në shtëpi. Se unë herën e fundit që ndeta me mamin dhe me familjarët e mi, më than, "S'të një film ne që ke gocë mirë ti." Mirë. Besoj që edhe me këtë u lumturuat. Ishte një përgjigje e mirë. Okej, okay, nuk e di nëse ke pasur kohë në gjithë këtë ngarkesën tënde, se kemi parë që poston non stop në punë, në punë, në punë, në punë, në lodhe. E ke shumë boring atë Instagramin, mund të të them një këshill miqësore? Okay. Do të thënë, futem në Instagram për të parë çfarë ke postuar ti, gjithkohës në punë. Ka ndonjë gjë më interesante në jetën tënde? Gjithsesi. Nuk e di sa na ke ndjekur për ta lidhur me Shiko Kush Luan, por ne bëjmë sfidat personalizuara për të tuarat, edhe sidomos me ty, patjetër që do e realizonim një sfidë. Kemi bërë një gjë që s'e kemi bërë asnjëherë më askënd për të thënë, si shumë speciale, e kupton? O zot, inshallah nuk është një gjë shumë e kështu e vështirë se i kam parë këtu, i vendosin në sikletë të ftuarit. Pyetet nga publiku. Pra pyetje, po më mbytet me pyetje, nuk do kërcejmë, nuk do bëjmë ndonjë gjë këtu, e kam parë që çfarë bëni. Unë jam bërë dhe gati. Atë do sonte do i zbulojmë gjitha. Mirë që të kemi këtu, do të shfrytëzojmë në mënyrën më të mirë të mundshme. O këtu o asnjë vend. Të lutem kartonin. Aurora, një duar të këtë për Aurorën. Falim derit shumë. Pyetën e parë e kemi... O, zotë, që janë këto adresa? Bukuroshja e vogël, oh. Po këtë, oh, që do kjo? Dhe pyet, ka shumë kuriozitet mbi një fakt. Si ndihesh që i ke inicialet LV si Louis Vuitton? Louis Vuitton i ka si unë. A vash, në knoqe, pas ke qenë, zotë. Mirë, kalojmë të ke dyta. Tani, këtu jam shumë dakord me këtë që ka bërë këtë, edhe pse adresën e Instagramit e pas ka djali simpatik. Duhet jetë shumë i lezetshëm. Duhet bëj një pyetje interesante. O Luana, pse bën si këngëtare e modhe? Ua, ma, po ta mam, pse bën si këngëtare e modhe? S'ka marr vesh asnjëherë. S'të thash ndonjë gjë. Unë në fakt nuk bëj si këngëtare e madhe. Unë në fakt këndoj për shef dhe për shefin tim dhe të gjithëve do këndoj edhe sonte. Po, atë titullin e madhe ma keni vendosur ju, kështu që faleminderit. Mirë, zë pak e madhe je kështu. E kam fjalën kështu si paraqitje, goxha e gjatë ishte. Dhe tani këtu kam një sër pyetjesh nga vaj vis posh me det. Vaj me det. Kë do më shumë mami jo ty apo Marinën? Mua. Si mi ty? Mua. Normal që. Ka që bindur je? Ç'është kjo pyetje? Po pse apo se jemi dhe mis shkalla dhe mis pallati ti? Jo, në fakt, për sa i përket bukurisë, Marina është... Jo se është motra ime, po ja, e tha dhe publiku, është nga femrat më të bukura që ka Shqipëria.
Edhe shumë herë më e bukur se unë, edhe shumë herë më e ëmbël se unë. Po unë nga që jam ndoshta e vogla, të jetën time kam bërë drejtoreshën në shtëpisë, edhe mami kur shkoi në shtëpi, edhe nëse është duke parë kanalin, andaj e çon vrapë unë që unë mos i bërtas. kështu e kemi zgjuar. Një duar të fitje për. Po mirë, kemi. Po mirë, këtë konkurencën televizive mes motrash si e përjetoni, si e përballoni? Nuk besoj që ka konkurencë mes motrave, jo mes nesh, jo ajo se ne më rritur shumë të bashkuara bashkë. Se u po bëm kështu shumë serioz te kjo intervista, shumë fani, po nuk besoj që ekziston ndonjë konkurencë mes motrave kudo ku ka situata të tilla ndërmjet një familje. Nuk mendoj që kjo mund të ekzistojë. Domethënë, unë gëzohem për çdo sukses të asaj, siç e di që ajo gëzohet për çdo sukses time. Një pyetje të fundit tani se ku do të kapun prapë ty. Një shiko kush luan të pesë do ket? A, këtu nuk përgjigj. Këtu ngeci karkaleci. Dakor, nuk dua të të vendos më shumë në siklet. Ti e di që nëse vjen e ftuar në shiko kush luan duhet me patjetër të bësh dhe një performancë për gjithë ato adhuruesit e tu. Kështu që jam e bindur që ke përgatitur diçka duke qenë se intervistat i ke të ralla, po kur del tamam. Do dalësh tamam sonte. Të them të drejtën, ashtu siç nuk isha e bindur për këtë intervistën, a duhet të transmetohet? Vazhdit jem skeptike edhe për këtë performancën, a duhet të transmetohet? Me gjitha të, kemi menduar një gjë paka shumë, edhe koreografët e Top Channel-it, që i falendoj shumë Manjolën, Manjola Asani edhe Zalin Gorani, kanë menduar një gjë në stilin ndërkombëtar. Se s'kemi performuar ndonjëherë kaq zhurmë shumë, kaq nxehtë. Po kam përshtypjen se tani është ora vonë, më keni lënë kastile me këtë orare në vonë, që unë jam gati.